Çfarë do të thotë kur milingonat hyjnë në shtëpi? Shenja nga universi apo paralajmërim? A ke vënë re ndonjëherë milingona që hyjnë papritur në shtëpinë tënde? Sipas besimeve të lashta dhe në filozofinë Feng Shui, kjo nuk është një ngjarje e zakonshme. Në fakt, mund të ketë një shenjë nga universi. Shenjë paralajmëruese për përmbytje. Të lashtët besonin se kur turma milingonash hyn në shtëpinë tuaj papritur dhe në mënyrë të çrregullt, kjo është një shenjë e afërt e një përmbytje. Ato ndjejnë ndryshimet në klimë përpara se njeriu t'i kuptojë dhe zhvendosen për të shpëtuar jetën e tyre. 2. Sipas Feng Shui, shtëpia po dëmtohet nga brenda. Feng Shui na mëson se nëse milingonat fillojnë të ndërtojnë fole brenda mureve apo themeleve të shtëpisë, kjo është një shenjë e keqe. Kjo tregon dobësinë të strukturës dhe të energjisë pozitive të shtëpisë. Veçanërisht kur folea ka shumë degë dhe rrënjë që depërtojnë thellë, ky është një sinjal që shtëpia po humbet qëndrueshmërinë dhe fatin e saj të mirë. 3. Por jo gjithmonë është keq, sepse nëse milingonat vinë vetëm për pak kohë dhe largohen pas një periudhe të shkurtër, sidomos gjatë stinës së shirave, nuk ka arsye për shqetësim. Ky është një fenomen i përkohshëm dhe natyror. Lloji i milingonave ka rëndësi. Jo të gjitha milingonat sjellin fat të keq. Ja çfarë thuhet për secilin lloj. Milingonat e kuqe. Nëse hyn në shtëpi, besohet se po afrohet një periudhë me fat të mirë. Një person fisnik ose ndihmë e papritur mund të shfaqet për të ndihmuar në vështirësi. Milingonat e zeza. Sipas besimeve sjellin lajme të mira dhe ardhen e një mysafiri të veçantë që mund të ndryshojë fatin e gjithë familjes. Milingonat me flatra fluturuese. Këto shihen si shenjë negative, një paralajmërim për trazira, grindje në familje apo energji të dëmshme në shtëpi. Pra, herën tjetër që sheh milingona duke u futur në shtëpi, mos e injoro menjëherë. Shiko me kujdes, vëzhgo sjelljen e tyre dhe llojin. Ndoshta universi po të jep një shenjë, një paralajmërim ose një mundësi. A ke përjetuar ndonjëherë diçka të pazakontë me milingonat në shtëpinë tënde? Beson në shenjat që vijnë nga natyra dhe universi? Na trego në komente dhe mos harro të abonohesh për më shumë tregime dhe interpretime të mistershme dhe gjëra interesante në kanalin tonë. Tani do të kalojmë ke pjesa e dytë, do të japim disa fakte shumë interesante për milingonat. A e dini që milingonat nuk kanë mushkëri? Kjo është e vërtetë. Ato marrin oksigjen përmes poreve shumë të vogla në trupin e tyre, të quajtura spirakle. Milingonat nuk kanë vesh. Është e vërtetë, ato dëgjojnë përmes ndjeshmërisë ndaj vibrimeve në tokë. Milingonat janë fermer. Po, disa lloje milingonash rrisin këpurdha në fole ose mielin afidet për të marrë lëng të ëmbël. A e dini që milingonat kanë 2 stomak? Një për të tretur ushqimin vetë dhe një për të ndarë ushqimin me të tjerët, që quhet social stomach. Milingonat mund të notojnë. Disa specie po, ato mund të notojnë, madje edhe mund të formojnë varka të gjalla me trupat e tyre. Milingonat janë pronarë të sklevrëve. Disa lloje robërojnë milingona të tjera për t'i punësuar në kolonitë e tyre, një sjellje e quajtur dulosis. Milingonat janë po aq të vjetra sa dinosaurët. Ato kanë ekzistuar më shumë se 100 milion vjet. Ekzistojnë mbi 12.000 lloje milingonash. Madje studiuesit besojnë se numri real mund të jetë mbi 20.000. A e dini që një milingon mund të ngrejë 20 herë peshën e saj trupore? Madje disa lloje arrin të mbajnë deri në 50 herë peshën e tyre. Milingonat mbretëresha jetojnë me vite dhe lindin miliona pasardhës. Disa mbretëresha jetojnë 15 deri në 20 vjet dhe lindin miliona milingona gjatë jetës së saj.
Kur milingona luftojnë, e bëjnë deri në vdekje. Koloni të rivale përplasen egërsisht dhe lufta vazhdon derisa njëra palë të zhduket. Pa mbretëreshën, kolonia vdes. Pa të nuk lindin milingona të reja dhe kolonia shpërbëhet pas disa muesh. A e dini që milingonat mund të jetojnë për 2 orë pa oksigjen? Sepse metabolizmi i tyre është shumë i ngadalë dhe u lejon të mbijetojnë pa oksigjen. Milingonat nuk kanë gjak. Në vend të gjakut ato kanë një lëng të quajtur hemolimf pa qeliza të kuqe. Një specie nazini ugdindore përdor trupin e saj si bombë veçkatëruese duke shpërthyer një lëng ngjitës që i ngjit armiqt. Kështu ajo shpëton koloninë. Milingonat kanë një sistem komunikimi tepër të avancuar. Ato përdorin feromone kimikate për të udhëzuar njëra tjetrën, për të dhënë alarme ose për të gjetur ushqim. Ato janë si tekst mesazh biologjik. Ekzistojnë disa milingona zombifikimi. Një këpurth vdekjeprurëse infekton milingonat dhe kontrollon trurin e tyre, i bën të ecin në vende të caktuara për të shpërndarë sporët e këpurthës. Kolonia më e madhe e zbuluar ndonjëherë përfshinte miliona milingona në disa kontinente. U zbulua një superkoloni në Evropë që shtrihej në Spanjë, Francë dhe Itali, të gjitha me milingona që nuk luftonin njëra tjetrën. Ishin si një perandori milingonash. Milingonat janë të vetmet insekte përveç bletëve që mbajnë funeral. Kur një milingon vdes, të tjerat e transportojnë jashtë folesë për të mbrojtur shëndetin e kolonisë. Në disa raste e varrosin në një vend të posaçëm. Disa milingona janë ushtrije gjallë. Milingonat ushtarake, army ants, nuk ndërtojnë fole. Ato ecin në koloni gjigande që lëvizin çdo ditë dhe krijojnë kampe të përkohshme nga trupat e tyre. Siç e shihni, milingonat janë shumë më tepër se thjesht insekte të zakonshme. Ato janë të shoqërueshme, të mençura dhe mbajnë disa sekrete të natyrës që mund të na çudisin çdo ditë. A thua se milingonat janë më të rëndësishme për natyrën se sa mendoni? Herën tjetër që shihni një milingon duke u ngjitur në tavolinën tuaj, ndoshta do ta shikoni me një sy krejt të ri dhe ndoshta do të pyesni veten, çfarë shihet pas kësaj specie të lashtë? Kam disa pyetje të shkurtra për ju. Cili fakt ju befasoi më shumë? A keni parë ndonjëherë një milingona që ju kanë befasuar? Na tregoni në komente. Nëse e gjetët këtë video interesante, mos harroni të jepni një like dhe ta ndani me miqtë tuaj. Faleminderit që ishit me ne. Mirë takofshi në videon tjetër.